Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić krijoi një sistem të padrejtë zgjedhor, por që e favorizoi atë, tha Daniel Serwer, profesor në Universitetin Amerikan John Hopkins. Sipas rezultateve, Partia Progresive Serbe e udhëhequr deri vonë nga Vučić shpalli fitore në zgjedhje në Parlamentin Republikan. Siç tregohet nga rezultatet e para të zgjedhjeve, ai do të ketë mbi gjysmën e shumicës. Ndjekim. Në të njëjtën kohë, lista e dytë e opozitës, Serbia kundër dhunës, kërkoi anulimin e zgjedhjeve në kryeqytetin e Beogradit, natën e zgjedhjeve, duke pretenduar ndërprerjen e vullnetit elektoral. Duke komentuar fitoren bindëse të Vučićit, Serwer theksoi se fushata u zhvillua në kushtet e kontrollit të fortë mediatik nga autoritetet dhe shfrytëzimit të burimeve shtetërore. Ai gjithashtu foli edhe për raportet e presidentit serbis Aleksandar Vučić me situatën në Kosovë dhe dorëzimin e Milan Radojiçit para organeve të drejtësisë kosovare dhe deklaroi se Uashingtoni do duhej të ishte më jashtëm me presidentin serb. Profesori mendon se askush në Serbinë nuk duhet të mashtrohet. Ndjekim. Vučić ka arritur të pushtoj dhe hapsiren pro-ruse dhe ate pro-evropiane, edhe pse është më afër drejtimit pro-rus se sa ati pro-evropian, vlerësoi Serwer, i cili gjithashtu ka komentuar edhe kërkesën për ekstradimin, si sfidën e parë për qeverinë e ardhshme të Serbisë, me konkretisht atë të Milan Radojiçit, pasi ka pranuar se qëndron prapa sulmit terrorist në Banjsk më 24 shtator të këtij viti. Por në fund, sipas profesorit amerikan, presidenti serb Aleksandar Vučić nuk është i gatshëm të ecë përpara me Kosovën. Nuk shoh asnjë shenjë se Vučić është gati për një përparim serioz në marrëdhëniet me Kosovën. Përkundrazi, ai shkoi në drejtim të kundërt. Ai përsëri bën thirrje për vendosjen e sovranitetit të Serbisë. Ai kundërshton rëndësinë e marrëveshjeve të Marsit dhe Shkurtit, të cilat SBA dhe BE thonë si aligjërisht detyrueshme. Është e vërtetë se Brukseli i shton dispozitat e atyre marrëveshjeve, kushteve për hyrjen e Serbisë në BE, por Vučić nuk është serioz për antarësimin e Union. Kështu që nuk do të ndryshojnë shumë gjëra për të. Mendoj se rezultati zgjedhor në Serbi nuk është një shenjë mirë për marrëdhëniet me Kosovën, potencoi Serwer, duke shtuar se për sa kohë që politika aktuale për Kosovën është në fuqi, Serbia nuk do të hyjë në BE. Kjo është shumë e qartë. Vučić e kupton këtë dhe e di se antarësimi në BE nuk do të ndodhë së shpejti. Ai thjesht dëshiron ta pushtojë atë hapësirë politike dhe nuk dëshiron t'i jap askujt tjetër. Pra ai bën shumë deklarata që janë pro-evropiane dhe më pas nuk bën asgjë për këtë. Ne me kaq po mbyllim të nderuar të lishikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajme të cilat kanë të bëjnë me aktualitetin.